edhe dashur shikues të radio televizionit shqiptar Alpse. Si çdo natë tjetër, edhe sonte jemi me intervista speciale. Dhe jo rastësisht kemi vendosur emrin intervista speciale, sepse në intervista speciale kemi edhe njerëz special. Mirë po, nga gjithë ata special, sonte kemi edhe më special. Sonte bashkë me ne është Fatmir Seremeti. Fatmir, mirë çerdhe. Shumë faleminderit. A heke keq për rrugë? Jo, mirë, shumë mirë. Kush është Fatmir Seremeti dhe nga vjen? Unë jam Fatmir Seremeti dhe vi nga komuna e Voshtres e fshatit Oshlan. Banaj në Suedi, në Trelleboj në Suedi. E kam 35 vjetë, 30.000 dhe merna me para sport, si që thirët, është një sport për persona me aftësitë kufizuame dhe kom arrit deri në nivelin e përfaqësisë suedeze me pjesëmarrje në lojrat paralimpike. Fatmir, na shkëput një pjesë kur ke ardhur në Suedi për herë të parë. Jemi ardhur në Suedi 1992 në shtator. Kemi lanë vendlinjen përse prindrit kanë menu me a bo fëmive një jetë ma të mirë, një mundësi edukimi, një mundësi një të ardhme më të mirë. Për një të ardhme më të mirë dhe për atë e kemi, dhe më thonë, jemi detyru për me lanë Kosovën dhe me lypë një jetë ma të këndshme në shtete evropiane si Suedia. Fatmir, Seremeti. Ka kënë mbiemër, sepse s'kam dëgjuar në herë mbiemër Seremeti në Kosovë. Ja, ashtu është, neve në ka hupë një hëdi, kënë ka vina udhës në Suedi, na kemi mbiemërin Seremeti, jo Seremeti. Do më thënë, dhe pasi që humbja jo hë, vazhdu dhe të me Seremeti? Po, vazhdu më tash në ka me të Seremeti, tash jemi, do më thënë, Seremeti, kretë kush në njefë, në për gazeta, në për televizion, në për kamas, jemi Seremeti tash. Dhe me Seremeti arritë dhe këtu ku je? Ashtu është. Fatmir, si shdijet botërisht, do më thonë, ju keni probleme me të pamurit. Kur filloj këtë problem? Dikun, kër i këm pas 3-14 vjetë, ja ka fillu një problem se sirët glaukom, është shtypje në sy, dhe kjo është dy lojesh. Mundet me pas, qështojnë, akut glaukom, si bjen kur pamjat zvoglohet me shpejtësi, është edhe kronike, se pamja zvoglohet ma nga dalë dhe shpeshere indikon, do më thonë, në pleçni. Po kjo akute, ose urgente, që është i thujmë në Shqip, ndo njëherë ndikon edhe në rini, do më thonë. Më ka radi, kun ka 13 vjeç e gjysë, pas 2 vjetëve mu më hubën, do më thonë, gati 80% shikimit. Mas parit humbë shikimin në periferi dhe shkon të trubullu, do më thonë, shikimi. Tash për tash i kam dikun 1% e gjysë, ma shumë nuk kam në shikim, do më thonë. I shof këto dritat e kamerave këtu në studio, tjetër shikim nuk kam tash, do më thonë. Dhe se jeni ndjenë atë kohë kur e keni kuptu këtë lajmë? Une, jom konë gjithmonë talent me topë, me futbol, jom merë me sport për vëzhlis, për që kom ditë me ecë, kom ditë me bo, dhe më thonë, trika e sënë me topë, edhe kom ndru se dë njëherë me arritë, dhe më thonë, në nivelin matë lartë në fushën e futbolit. Dhe kom posë, do më thonë, andra shumë të maja për atë sport dhe për jetë, do më thonë. Po, kur Zoti deshi se une të pata këtë problem me sy, me dikofë se ju mërzit shumë, jo vetë mëne, po familia dhe krejtë. Edhe në fillim është shumë kalaj, kur të provonë Zoti me një provoj kësë loje se njeri mundet me hupë, dhe më thonë, shpresat e jetës. Po... Pikrisht, këtu dhe është da më arë, Fatmir. Dhe më thonë, qëka të frimzoj? Cilë është frimzimi që
ti përsëri rimore veten. Kum pas edhe fat pak se kum taku persona në jetën time se e kam pa atë talentin, e kam pa atë dritën që thonë përfundshme, përmrendshme, se e kom pas, do më thonë, gjithmonë për sport ose për me bo diçka ma të lartë në këtë jetë. Dhe që nuk e kam pa shqiqimin ose problemin e shqiqimit si problem, por nuk e kam pa si kufinat e nuk e kam pa, do më thonë, problemet, por i kam pa mundësit. Çfarë mundësish ka njeri që nuk sheh, për shembull, me arrit diçka tjetër në jetë, jo vetëm me nejtë të shtëpia, me pas vizu, dhe më thonë, në shpe, po që a mund është me bo. Kom pas fatë që kom taku këta persona që kanë ndihmu me arën kontakt, dhe më thonë, me parasport, me sportin tim, goalball, dhe ma kanë mundësu se me mujtë me shkunë në për trenime, në për training camps, në kësiloj, për me pas e që ka janë mundësit, edhe që akonë mas më rëndësi për mu, u konë se në të kohën më të zërshme në time, unë kara me taku tjerë dverber, tjerë persona që kam pos problem për i fillimi, ata kishin edukimet mira, me shkollë të larta, me punat mira, kanë arrit me sport, me shku në kampionata evropian, botnor, lojrat paralimpike, ata janë konë shumë rëndësi për mu me pa ata se nëse ata mundën, pse unë nuk muj. Lum, Fatmir, ju keni marrë pjesë në lojra olimpike, në cërët shtete keni marrë pjesë? Pe i 2001-tës, jëmë pjestar i përfaqësuesës Suedisë, dhe kom marrë pjesë, në më thonë, në kampionatin botnor, e kam një medali artë prej kampionatit botnor, i kam 3 medalje bronzë në kampionatin evropian, dhe kom pas fatë edhe kom pas, jëmë shumë i krenarë se kom marrë pjesë në 3 lojra paralimpike. Në 2008-ën në Beijing kemi marrë medalin e bronzë, në 2012-ën në Londër nuk mujtë me arritë deri në playoffs për një gol diferencë, dhe smrami në lojrat paralimpike në Rio de Janeiro 2016-ën. E humbu me maçin e fundit për bronzë kundër ekipit Brazil me golden goal, dhe më thonë golla fundit fituese me kundër Brazilit para 12,000 shikuzve në palestër. Shumë, dhe më thonë, një ndjenje që nuk e harraj kur dhe gjithmonë që kam mas veti atë ndjenje për me lujtë para gjithë tyne populli. Fatmir, përveç pjesëmarrjes tënde në lojrat olimpike, ju këtu gjithkohën jeni edhe aktiv? Po, më nona me konë aktiv gjithmonë, unë kom pas fatë për me marë pjesën gjithëto, gjëra fantastike, ndjenja faleminderimi për shumë poplët që më kanë imu, për shumë gjëra faleminderej Zotin që më kanë imu, më kanë mundësu këto gjëra me përjetue, dhe tash e ndjej si një loj borë që me këthy, do më thonë, poplit e zotit e krejtve, se për tona mundësia që më kanë mundësu mu, nashta mëja dhe mëja mundësu dikuj tjetër për me arrit, me përjetu këto gjëra fantastike që unë i kumë përjetu. Atë mjerë, saktësisht, me qarë mjerë është në Suedi? Pos me lujtë goalball, se do të më trenerat shumë, për me konë këtë nivel, në treneratëm dyre në ditjet, për pos kësoj, kam edhe firmen time, ofroj firmave, shtetit, komunave, edukim, mësime, fjali, public speaking, për mundësit se edhe persona me aftësit kufizuara kanë shumë vlera, do më thonë, që mundën me të afru, një vend punës, ose një vend të edukimit, ose pa marë parasysh. Ka shumë vlera këto për me i punësu, për shamull,
personat me aftësi kufizore. Në Suedi është vend shumë i mirë për persona me aftësi kufizuese, po prap e kem dikon rreth 50% personave me aftësi kufizuara janë pa punë. Me një fjalë, ti ofron dituri për ata që kanë vullnet për jetën. Ma shumë në mundona me dituru, me mësu, do më thonë, poplin general, personat me aftësi kufizuese nuk janë një grup i veçantë, nuk janë një grup që janë të pa ditur ose të pa aftë ose diçka, vetëm me ja mundësu mundësit për me marë pjesën në shoqërinë ditore, persona me aftësi kufizuese kanë shumë vlera që mundën me jafru edhe shoqërisë. Nuk është vetëm çka mundet shoqëria me bë për persona me aftësi kufizuese, apo është çka mundën edhe personat me aftësi kufizuese me jafru shoqërisë. Fatmirë, cila kishte me qenë skena që e ndje më së miri ti gjatë lojrave olimpike? Medali në Beijing është një ëndër se shpesh e përkujtoj, do më thonë. Po edhe ku luj me këto maqet e mdhaja, në këto ndeshjet e mdhaja, do më thonë, kur janë 10.000, 15.000 shikues në palestra, është si një ëndër se vetëm ajtë se përjeton e din se atë ndikim që është ndikon aja, për shambull. Do më tënë pa përjetu nuk mundësh me të regu si ndjenë? Nuk mundësh me të regu si ndjenë se është të përgaditësh 4 vjetë për lojra paralimpike, për me arrit atë jetë tani me lujtë në këto ndeshjet e mloja është një knatësi se është shumë e zëshme me atregu dikuj si nuk e ka përjetu këto. Shumica për neve ullëm i shikojmë këto ndeshjet e mloja në futbol që janë Champions League ose në këto, ti nuk mundesh, ti e shef i shikon të luzar, për ti nuk mundesh me ditë ndjenja ati lojtari se është të lujtë atë në fushë të futbolit për shamo. Shka ndjenaj, qëfar knatësi e ndjenaj, për shemo. Unë e mënona edhe në ato momente, më nalë ka njëherë me mëndu për shka me falëmëndëru Zotin, për shemo, me falëmëndëru, me ditë se për shka je ardhën kërë arritë në këto momente fantastike, për shemo. Kërë humbu me Brazilin në 2016-ën, isha shumë i mërzitur, isha shumë i nervoz, bash në atë momentet kër arbitori e ndalaj lojën edhe u kry loja, i hekëm ato maskat që i përdorëm, edhe e qita dorën kështu në gollë, dhe thash, vetë me veti, të i thonë veti, që mundesh më mërzit, mundesh më nërvëzu, krejt mundesh mi bo masanej, po tash për tash, merë këtë moment, si bova kia në kur mon jetë tonë nësë kime përjetu këto, dëmët me i vetë, si aja palestra veqë drilke me emocione, me publik që përtiqin për Brazilin si fitoj. Tash, okej, ata fitun, po unë e këmë mundësu, unë jëmë kom një pjesë e kësaj momenti, dhe më thonë, edhe e kam drejt me leju vetë vetën, me marë këtë moment, me shti në zemër këtë moment, se këtë moment do të një mënë edhe, do më thonë, në tardhmen, kur pregadikna për dishka tjetër. Cilat janë planet e Fatmirit? Tashë jemi në pregaditje për kvalifikimet për Paralympics në 2020 në Tokyo. Në verës që tashë në qërshur, në korrek kemë shku në Amerikë për kvalifikime, ato mundë më kvalifiku për lojrat paralimpike në Tokyo. Ato janë planet. A me ndonë që do të thejemi vendin e parë, jo? Na gjithë besojmë që gjithë vendin e parë do të me marë. Ajë që nuk, ajë sportist që nuk dele në fushë, ose nuk shkon trening, ose nuk shkon ajë që nuk shkon trening, nuk menon që komo bo kampionat ose komo bo maj mirë në bot, ajë kur nuk komo arrit kur gjë. Në gjithë mund, gjithë trening, gjithë ndeshje që të marrë, në gjithë mënoj që komo fitu.
Fatmir, e ke mendu që kemi nevoj për njerëz të tillë edhe në vendlindje? Kemi, shumë kemi nevoj. Në Kosovë kemi edhe golbollin edhe në Kosovë, po aty në ju vinë financa, ju vinë njerëzit që dojnë sportin, njerëzit që menojnë më të miren për lojtarët edhe për sport, aty një ju nevojitën shumë. Mundësi mi ju afru mundësi për me mujtë me bostë tërvitnje, për me mujtë me arritë, me marë pjesë në kampionata internacionale, për me marë eksperiencë. A keni kontakte me ata në Kosovë? Kemi kontakte ka pa nga pak, po Kosova ende është në nivel, dhe më thonë, shumë tullë, se nuk mundën me marë pjesë në këto kampionatat e mdhaja, dhe më thonë. Kemi ka pa kontakt, vinë do njëherë, janë konë edhe këtu në Suedi, në gara që përgatitëm në vetë, si thirët malë më open. Po aty në ju vinë, dhe më thonë, dikush i dedikum për me ju një mu, na i firmë ose na i dikush që munën me arrit golbollin në Kosovë me bo më të lartë, nivell të lartë. A me ndonë që edhe ti kishe me ju një munën në një mënyrë? Gjithmonë, une ku menu dyqysh me ju një mu, për shemëll, ose si trajner, ose si ndimës dyqysh, ose me ekspertizën time, po deri me tash e kom pas edhe, do me thonë, obligimet të mija, ti kom pas kampionatat, pregaditjet e mija, dhe është shumë zërë edhe me kombinu, do me thonë, krejt. Po, shpesoj që në të ardhmen, bo akia, dhe të bojmë nëj projekt ose nëj dishka për me mujtë me bashkëpunu edhe ma shumë. Jemi, në këtë nivel, jemi edhe, janë edhe dy shqiptarë tjerë, Shqipnis, është njën Belgjikë, është edhe njën në Amerikë, dhe kemi bisedu se ndonjëherë do të marrim pjesë nëj turnament për klube, që është një turnament Kanadë, gjdo vetë. Kemi bisedu me marrë pjesë edhe me marrë pjesë me fanela ku që zi, si Albanian Eagles, me lutë zbashku edhe besoj që kemi edhe mundësit me fitu krejt atë turnament. Vetëm, sidomos edhe neve ato nuk na paku kërkosh do të me gjithë nëj firmë ose nëj dikon nëj financiar shqiptar që na kishë një mu për shamull për me arritë me shku atje në këtë turnament. Fatmir, për njërë që ti, jo që ka nevoj Kosova e Shqipëria, ka nevoj gjithë bota. Shumë farmë njërës. Cili është mendimi për televizionin e parë dhe vetëm shqiptarë në Skandinavi, Alpse? Kjo është shumë rëndësi, se jemi bukur shumë shqiptarë në Skandinavi. Unë për vetë nuk umni ende për naj program televizion kësaj loje. Kjo mundet me ka një loj lidhje për mes shqiptarëve, dhe më thonë në diaspor që i lidha apet zbashku, ma nëryshe, se kër jemi orë në Suedi, ma heret e kemi pas një connection, një bashkëpunim, ma nëryshe, shumë ma shumë kemi dit për njëri tjetërin, jemi interesu ma shumë, po sa ma shumë se kena arnu në shtete evropiane ose në këtu, në Skandinavi, ma shumë jemi largu për njëri tjetërit edhe nuk kemë fort lidhje se shka po bëna i tjetëri. Shumë faleminderit, Fatmir, faleminderit që ishe, faleminderit për kohën. Shumë faleminderit edhe ju. Pra, shikues të nderuar, si që thash edhe në fillim të emisionit, kishim një person ekstra special sot në intervista speciale. Këtu ndohemi bashkë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.